Da, si još tebi. A, živi ja. A, sam zetom, kad smijem. Kad sam zetom, kad smijem. Por de luna que por moa que por el ambasador pero vos que ni vos que ni shvi calza trecuna a disfrutar da zote hoy inshallah fani ede yo ede yo ra zone de cosa de ritura ti e gjyshe ale e ka un pau ja tjetër kjo është halla shnish hajde marsisha Zonë, Shërbenin e falenderojmë za jeni hallon neve. Bashkë me Shefa Ogerdën që është ministra e shërbimit. Tani duhet me rujt, duhet me majt pasë, duhet mos vunë që se prishim, edhe që nuk na... që mos i bi vlerë e venit pasë, rako. Ne nuk do edhim asë gjënë tonë. Ndër antivoni të kemë përgjës. Shpia ishte shumë problemi në nërë. Se zirë që kejë shpia. Ka pas shumë kalinderi. Së gjithje madhe shumë. Nga zemra ime nuk di që ajo funë. Së kanë bëjtë flasë në. Zemra ime. Është vetëm një nga çiftet e 60 familjeve që janë sistemuar në banesat e reja në Shkos, komunitetit Rom. Në fakt në total janë 60 familje, por janë 210 banor. Kemi arritur diçka që ka qenë një gangren për qytetin tonë për vite të tëra. Kush ka punuar në media, në gazetari, në 27 vite mund të bëjë 270 kronika vetëm për këtë komunitet. Sot e them me krenari që jemi qyteti ose kryeqyteti i vetëm në Europë që nuk ka një komunitet Rom që jeton në një lagje me tenda në teritorin e qytetit. Dhe të arrim këtë në një vend si Shqipëria, do thot që kemi shumë dignitet. Zdo thot të jesh i pasur për pas dignitet, do thot që të vendosësh gjithë energjin të donatorve, të qeverisë, për të arritur diçka të bukur. Sot kemi arritur realisht diçka të bukur. Kështu që s'pari duhet falenderoj ambasadorin Italis, më në fund një donator që nuk financon më konferenca, seminare, raporte, ekspert, trajnime për Romët, kur mendoj sa miliona euro janë shpenzuar në Shqipëri, vetëm për të marrë me çështën Rome, mund t'i kishim bërë këto një 50 herë. Dhe më në fund kishim një donator dinjitos, i cili tha, çfarë ju duhet për Romët në Tiranë që ta zgjidhim këtë problem? Ju duhen banesat, po, urdhoni legët, bëni banesat dhe të jetojnë njerëzit tamam, se sa të vazhdojmë të bëjmë konferenca në hotelet me pesë yje. Duhet falenderoj shumë ministrin e financave, i cili mundsoi që konvertimi i borxhit që ne kishim nga Italia të përkthej në projekte të tilla sociale dhe besoj që ky projekt nga gjithë projektet është ndoshta ai që na ka dhënë më shumë kënaqësi, më shumë dashuri dhe më shumë emocion. Edhe dua të falenderoj shumë Mikeshën time Ogerten, ministren tonë shëndetësisë dhe çështjeve sociale, sepse tani fillon sfida jon. Pra, ishte ndërtimi, që falenderojmë ambasadorin dhe ministrin, tani është sfida se si do bëjmë komunitet, jo konvikt, komunitet. Do të thotë se si do kujdesemi që fëmijët shkojnë në shkollë, si do kujdesemi që fëmijët të vaksinohen, si do kujdesemi që fëmijët kanë qendrën e tyre sociale këtu pranë tek banesat, që si të sigurohemi që këtu zgjidhim gjithë çështjet e komunitetit me një administrator dhe me një fëmijësi të mirë. Per dire che bello vedere questi sorrisi e questi bambini che hanno adesso una bella casa e che devono continuare ad andare a scuola e diventare dei cittadini non solo albanesi ma europei e realizzare i loro sogni in Europa e nel mondo. Unë jam shumë i emocionuar që një projekt social ka fytyra të vërteta që përfitojnë familje të vërteta që përfitojnë nga kujdesi i qeverisë shqiptare, nga kujdesi i qeverisë italiane, nga vëmendja e bashkisë Tiranës. Që të falenderoja edhe kryetarin e bashkisë për këtë dashuri shumë të prekshme që e shoh në gjitha projekte sociale. Vetëm dy muaj, ne kemi qenë me kryetarin Elana Brega, zë tani këtu në shkollës, teksa shikojmë të sistemuara në kushte dhe standarde shumë të mira. Këtu në shkollë
ju jeni sistemuar me gjitha kushtet dhe jeni afër gjithë shërbimeve publike, shkollës, kopshtit, qendrës sociale. Ne shohim se si ky model mund të replikohet, pra mund të bëhet gjithashtu dhe në bashkitë tjera si një model suksesi ku ndërtohen pikërisht këto shërbime për ju, duke filluar nga strehimi dhe më pas duke u zhvilluar edhe me programe tjera, siç janë programet e punësimit dhe patjetër mbështetja sociale në lidhje me arsimin e fëmijëve që është shumë e rëndësishme dhe kujdesi shëndetësor.